I shkon njoni edhe i shkon martu si rishtë, i shpa morri nuse të mirë, po nuk i shkon bash i kfjellt. Nusja dhe pe sheh pak punën, po dojke pak ma mirë me provu. Edhe pi thot një dit, Allah hile bre njeri, a po më qënë sot në gjini? Ai tha, po more. Tha ani pra, po bona gati. Ani tha, bonu gati, ti tha, unë po dal, tha, pe boj gati kalin, edhe dul ajo e hipin kali, po tash kjo pi thot, tha, qyre, tha, unë s'jom hip në kali kurr. Tha edhe s'pja kom besën kalit mos po m'rrëzon. E sa m'rrëzon atje kur dalim jashtë dyrve na shohin kojshit e bohem horë, ma mirë tha pe provojmë qëtu në oborr. Tha, a din çka pi thot burrit. Del tha ti përmas kalit, tha e leh si qen, tha te bishti i kalit, ai edhe Dul atje t'ja nisi me le, ai kali u trem, e ti mshau shkelëm në lul të ballit, e të gjujti sa që atje e gjaku që rrjedh. Edhe t'ja nisi ai oj ku ku, po bërtet, sa herë bërtitke ai oj ku ku, edhe nusja në kali oj ku ku. Ai kuku, kjo kuku. Dikur ju dredh ky burri, tha, more çka ki, tha ti, le mu, tha që më bitisi kali, tha mra, po ti, tha çka ki, tha në kali atje që po bërtet kuku. O, tha kuku për mu, tha, që të kom marrë ty, e ka me më shku jeta me të zi. Po qysh del njeri, tha te bishti i kalit e le si qen.